Shikues të televizionit Teuta, përshëndetje edhe sonte nga studio jonë. Ju dëshiroj të gjithëve edhe sot një ditë, le të themi, një agjërim të pranuar edhe uroj që të gjithë së bashku në iftarin që po e presim, të kaloni sa më mirë edhe ndoshta jeni duke shkëmbyer vizitat apo jeni duke pritur miq. E kur them duke shkëmbyer vizita e duke pritur miq, Ulqini fatmirësisht çdo herë është vendi i mikpritjes edhe ka një lidhje të fortë posaçërisht me Kosovën. Edhe në këtë muaj të Ramazanit nuk na mungojnë miq edhe mysafirë nga Kosova. Është kënaqësi që në këtë ditë sot do të flasim për një temë të veçantë, por nuk po e zbuloj që tani sepse një herë dua të prezantoj mysafirin edhe të flasim pak pikërisht për të. Është kënaqësi që nga Kosova, pikërisht nga Prizreni, na vjen Hoxhë Enes Limani. Përshëndetje, mirë se na vini në studio. Përshëndetje, mirë se u gjejmë. Është kënaqësi e thash që të jeni në Ulqin, por vetë lidhja juaj me Ulqinin si do ta përshkruanit shkurtimisht? Atëherë, Bismillahirrahmanirrahim. Falënderimi i takon Allahut xheleshanuhu ve xhele xhelaluhu. Selam, salavat dhe përshëndetjet tona më të ngrohta, më të përzemërta e më të sinqerta janë mbi Muhammedin alayhi salatu wassalam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi gjithë besimdrejtët. E veçanarisht meqë jem mysafir në Ulqin, selamet qofshin mbi gjithë shqiptarët dhe mbi gjithë besimtarët musliman në përgjithësi të shtetit të Malit të Zi, e posaçërisht mbi komunitetin shqiptar, të cilit neve po i drejtohemi nga kjo shtëpi e cila është zëri i tyre, duke lutur Zotin e plotfuqishëm që agjërimet e tyre ibadetet e tyre, angazhimin e tyre që e bëjnë për Allahun xheleshanuhu ve xhele xhelaluhu, Zoti i plotfuqishëm t'ua pranojë. Zoti i plotfuqishëm t'ua gëzojë zemrat me mirësi, me bereqet, me dashuri, me harmoni brenda familjes, brenda komunitetit dhe të jenë reflektim edhe për të tjerët. Sigurisht që në këtë muaj prej bereqeteve të mëdhaja është që qyteti i Ulqinit jo vetëm më për mua që më lidh që nga fëmijëria në këtë qytet në vazhdimësi, po vim edhe në gjatë, jo sezonës verës, po edhe gjatë sezonës dimrit, vim për me pa dhe për me, me shijue nostalgjinë të cilën e kemi për këtë qytet, për njerëzit e këtij qyteti, për vendalit e këtij vendi që ka një zemër të madhe, një fatbardhësi të madhe, Edhe një mirësi që Zoti ua ka sjellur që kini aq shumë xhamia mbrenda qytetit dhe të cilët fatmirësisht elhamdulillah Zotit jeni prej besimtarëve të mirë, të veçuar e të dalluar. Kështu që e, po aq sa vi unë prej një qyteti turistik e që nuk është hera parë që jam në këtë studio, e, aq shumë është edhe një qytet juaj do të thoja jo i vogël, po do të thoja që ka një zemër të madhe dhe një mikpritje të mahnitshme. Andaj, mirësia më e madhe e bon kur neve jemi në këtë muaj të bekuar dhe ju shohim për çdo ditë dhe vrejmë për çdo ditë me fuqi, me takatin dhe me mundësinë që ju keni uh, ju qasnu me tribuna të ndryshme, institucioni i bashkësisë islame në qytet është jashtëzakonisht me një punë maksimale, kryetari, kryeimami, sekretari dhe të gjithë ata të cilët po mundohen që komunitetit në këtë qytet m'i ofrue aromën, kënaqësinë dhe ngrohtësinë e agjërimit edhe qytetarët vrehet që e presin me kënaqësinë më të madhe. Atëherë unë jam Enes Limani, jam imam në qytetin e Prizrenit, në xhaminë e Dëshmorëve Martirëve, po prezentohem për të disatën herë. Si është Prizreni në këtë muaj? Prizreni në këtë muaj është jashtëzakonisht në kulmin e bukurisë, mm -hmm. hijeshisë, dhe e rëndësishmja është në kulmin e ibadetit, po. sepse mm, bashkësia islame në qytetin e Prizrenit organizon vazhdimisht organizime të fuqishme, ku njifet që qyteti i Prizrenit ka mbi 40 xhami dhe me rrethinë mbi 100 xhami, edhe për këtë arsye namazi dhe ibadeti e vlera që mundohemi me i dhonë këtij muaj të bekuar dhe për të arritur shpërblimin brenda këtij muaj, do të ishte një vrapim i cili Tek Allahu xheleshanuhu do të shpërblehet me shumëfishin e çdo mirësie që neve bëjmë. Sa vite u bën në këtë mision le të themi për të përçuar edhe më shumë zërin edhe fjalën e Zotit tek të gjithë ata që dëgjojnë edhe të shohin? Unë imam jam diku rreth 24 apo 25 vite plus minus, mm -hmm. për me angazhimin tim nëpër vende të ndryshme në perëndim, jashtë vendit, brenda vendit, brenda institucionit dhe i stimuloj të gjithë djemtë e ri, vajzat e reja, që le të jenë ata të cilët e frekuentojnë medreset e Prizrenit, Prishtinës, Gjilanit, po ashtu Fakultetin e Studimeve Islame, e shumë gjona të tjera, në të cilat lartësohet fjala e Zotit dhe patjetër një student i mirë, një nxënës i mirë, një medresant i mirë, do t'i sjellë të mira jo vetëm familjes, jo vetëm vetvetes, po do t'i sjellë të mira vendit vet, atdheut vet, qytetit vet, qytetarëve të vet dhe gjithë njerëzimit. Për këtë arsye, një njeri i cili është i drejtuar rrugës Zotit, qoftë hoxhë, apo qoftë qytetar i thjeshtë, mm. apo qoftë kryetar komune, apo çfarëdo që të jetë, nëse i përulet Zotit plotfuqishëm, Zoti plotfuqishëm do ta ngrejë figurën e tij, do ta lartësojë fjalën e Zotit, do ta lartësojë fjalën e tij nëpërmjet gojës tij duke Individi duke lartësuar fjalën e Zotit do ta fitojë inshallah dhe Xhenetul Firdosin. Andaj angazhimi jem është që disa vite si imam në nivele të ndryshme, uh mhm. -huh. përveç si imam unë shërbej edhe në aktivitete tjera, sepse nivelin akademik kam edhe tjetër shkollë të kryer. Për këtë arsye, thashë edhe një herë, një musliman i mirë, një besimtar i mirë, është si një kandil që ndriçon për të tjerët. Dhe mendoj që ky qytet ka qenë kandil, dhe do të mundet vazhdimisht me qenë edhe kandil edhe për të ardhmen. Secila fjalë që ne përcjellim përmes këtij emisioni, pa dyshim që është një mesazh edhe një temë në vete mund të dalë, le të themi, nga çdo fjalë që ne sjellim. Por sot do të fokusohemi tek shtyllat e kufrit. E dimë që Islami ka pesë shtyllat kryesore, le të themi, por nga ana tjetër dimë që Islami ka edhe shtyllat e mosbesimit. Nëse do t'i rendisnim sa janë edhe t'i shtjellojmë njëra pas tjetrës pak. Atëherë edhe një herë, meqë tema është përzgjedhur që të flasim për çështjen e apo elementet apo shtyllat e kufrit, fillimisht duhemi me kuptue që Islami është i bazuar mbi pesë shtylla. Po. Dhe neve mund të bëjmë gjithçka. Por Islami ka pesë shtylla themelore. Mhm. Për me qenë musliman, duhet mi ditë, mi njoft, mi vepru dhe me punue në bazë këtyne pesë shtyllave. shtyllat e një muslimani që do të duhej m'ju përmbajt. Po paraprakisht kemi dhe gjashtë kushtet e imanit. Gjashtë kushtet e imanit janë kushtet e besimit. Njeriu mundet me qenë besimtar dhe mundet me qenë jo besimtar. Mhm. Për këtë arsye Allahu xheleshanuhu në Kur'an ju drejtohet njerëzve ja ejjuhelledhine amenu, edhe kur ju drejtohet globit ju drejtohet ja ejjuhennas. Ju drejtohet gjithë njerëzimit, o ju njerëz. Dhe kur Zoti na drejtohet, ja ejjuhelledhine amenu, sikur në agjërim, o ju që keni besuar, u është bërë obligim muaji i Ramazanit, siç ishte obligim edhe atyre që ishin para jush, që të jini të devotshëm. Na është drejtuar dhe është privilegj nëse ti je në grupin e atyre të cilëve Zoti ju drejtohet, o ju që keni besuar. Sepse çdo vepër tjetër, Në mangësi të besimit nuk ka efekt tek Allahu xheleshanuhu. Për këtë arsye besimi duhet me qenë shumë i rëndësishëm. Dhe kushtet e imanit ju fort mirë i dini. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në një hadith që e njohin të gjithë thot amantu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadri khairi wa sharri min Allahi ta'ala. Thotë që të besuarit është të besuarit në Zotin e Plotfuqishëm, të besuarit në melajkët e Tij, të besuarit në librat e Tij, në pejgamberët e Tij, në ditën e fundit dhe çdo gjë që ndodh ndodh me lejen dhe caktimin e Allahut Azza wa Jall. Dhe pastaj e kemi pesë shtyllat e Islamit. Një njeri mundet me qenë besimtar, mirëpo mundet me lëshu ndonjërin prej shtyllave të Islamit. Kurse një njeri që mundet me qenë vetëm musliman, mundet mos me qenë edhe besimtar. Mm. Se kush, dikush mundet mekanikisht me falë namaz këtë mirëpo, nëse besimi në Zotin nuk e ka, qysh kërkon Zoti plotfuqishëm, atëherë metet vetëm një mekanizëm dhe nuk e përfundon përgjithësi çështjen të cilën është kërkuar. Andaj, kur njeriu e beson Zotin e plotfuqishëm, qysh Zoti e dëshiron, jo qysh na merr mendja neve. Po. Jo qysh mundën me përshkrujt dynjaja Zotin, po qysh Zoti e ka përshkrujt veten në Kur'an, ashtu neve duhet me besu Zotin e plotfuqishëm. Atëherë do t'i kemi më lehtë me veprue pesë shtyllat e Islamit, ku Muhamedi alayhis salam thotë buniyal islamu ala khamsin, feja islame është ndërtuar mbi pesë shtylla. Shehadatu en la ilahe illa Allah wa anna Muhammed Rasulullah, të thuash se nuk ka të adhuruar tjetër pos Allahut xheleshanuhu me meritë të plotë dhe se Muhamedi alayhis salam është pejgamberi i tij. E dyta, të falësh namazin, të japësh zeqatin, të agjërosh muajin e bekuar të Ramazanit dhe për ata të cilët kanë mundësi të shkojnë në haxh. Kur i plotësojmë neve qëto, jemi edhe besimtar, Po jemi edhe musliman praktikant. Dhe një besimtar është edhe musliman. Një musliman mundet mos me qenë edhe besimtar, por do të ishte perfekt ajo me të cilën më së miri neve do të duhej me ju qas vetvetes tonë fillimisht dhe gjithë njerëzimit, është që me qenë besimtar, musliman, praktikant, sepse ligji i Zotit plotfuqishëm është mbi të gjitha ligjet që i njofim, mbi të gjitha sistemet që i njofim, mbi çdo gjo që ka kriju dhe ka prodhu mendja njerëzore, që ka ndërtu mendja njerëzore, ligji i Allahut është mbi të gjitha. Dhe një besimtar do të duhej në këtë frekuencë dhe në këtë moment me besue. Andaj, kur neve i kemi të kompletume këto, atë çka duhet me kuptue kushtet apo shtyllat e kufrit. Çka nënkuptoj me fjalën kufër? Sepse popullit duhet mi fol me gjuhën që kupton. Neve mund të vina këtu me fol gjithë ditën gjuhën arabe, mundi me fol gjithë ditën gjuhën angleze, mundi me fol gjithë ditën gjitha tabonet e ndryshme. Mirë po popullatës duhet me i fol me gjuhën që populli e kupton. E me që Zoti neve na ka mësue me ju fol popullatës me gjuhën që kupton, fjala kufër do me thonë mosbesim. Kur njeriu nuk beson Zotin e plotfuqishëm, ose kur njeriu i përshkruan Zotit plotfuqishëm elemente që nuk i ka nuk i takojnë madhështisë së tij, ose kur njeriu e devijon besimin e tij duke besuar diçka tjetër. Për shembull, shpesh herë neve e njohim në botën tonë që njerëzit për Zot të marrin ku e di unë, idhuj, për Zot marrin kafshët, Për Zot marrin yjet, për Zot marrin qiellin, për Zot dikush e mendon që atje është një plak i madh e merr urdhra etj etj. Dikush tjetër beson elemente të ndryshme. Mirëpo, Islami neve na mëson që neve nuk duhet me besu as në varre, as në bestytni. Dikush hala ka besim që nëse maca e zezë ja pret rrugën atij do t'i vaj puna keq. Dikush mendon që nëse lexoj horoskopin unë do Këto janë devijime në thelb të besimit. Një musliman nuk merret me kurrgjë tjetër dhe e kupton se ato që e ka shkru Zoti dhe caktimi i Zotit është vetëm dorën e Zotit Mirë, mund të ndalem vetëm tek diçka këtu se ne ndonjëherë themi nuk e besoj, por thjesht kam më ka mbetur ashtu. Kupton? Gabojmë edhe këtu kur themi nuk e besoj, por po kam frikë se më kaloi një mace. Marr për për ironi ndoshta. Po. Atëherë kështu, në mesin e gjitha gjonave, që duhet me kuptu. Për shembull, vallahi hoxhë më ka met, unë me lexu horoskopin, jo që besoj, po në fund po e lexoj hajt në baza edhe nëse nuk e beson. Mm. Vetëm po e lexoj për kurreshtje. Simas hadithit pejgamberit alejhi selam, 40 ditë namazi nuk i pranohet një njeriu i cili tenton vetëm me dëgju llafin e magjistarit se nëse e beson atëherë e ven rrezik besimin e tij. Për këtë arsye do të ishte më së miri që një musliman e di që caktimi i Zotit, madhështia që Zoti neve na ka pru në këtë dynja, nuk na ka pyet kon po dëshirojmë me pas babë dhe nanë, nuk na ka pyet dëshirojmë me qenë shqiptar, boshnjak, malazes apo çfarëdo që të jemi, nuk na ka pyet dëshirojmë me qenë të bardhë apo të zinj, të gjatë apo të shkurt, nuk na pyetën Zoti plotfuqishëm nëse do të lind dielli ose jo, nuk na pyetën Zoti plotfuqishëm se çka ndodh. Atëherë nëse neve Zoti krejt këto na ka krijuar, neve ça do duhej me ba? Neve do duhej me ju nënshtrue Zotit. Qysh thotë Zoti plotfuqishëm për besimtarët e drejtë. Ata thanë, ne dëgjuam, besuam dhe u nënshtruam. Pikë. Nuk marrim për bazë kurrgjë tjetër. Ato që ka shkruar Zoti në Kur'an dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Për këtë arsye, një musliman i mirë, sidomos në Ramazan, do duhej me shmang, jo unë po shkoj me dhez një qiri aty në te varr, jo unë po shkoj me, me qit disa lek aty në, unë po shkoj me bo dis... Anashkaloni, muslimani ka pastër, beson Zotin një, sepse ardhja Muhammedit alejhi selam është me shmang idhujtarinë, mhm. është me shmang e, bestytninë. Dhe neve ça po bëjmë si musliman? A po krijojmë idhujtari dhe bestytni nëse fillojmë, jo po shkoj filan vendin me qit pak pare, jo po shkoj filan varrit t'i sillem, jo ta puthi filan gurin, jo ta ve filan penin n'qafë, jo prejti maca udhën, jo pash ëndër këto. Gjona të cilët neve do duhej me pas kujdes për mos me dëmtu besimin tonë. Andaj, kur jemi te shtyllat e kufrit, do duhet çka mundet me të çue ty deri në mosbesim. Me kuptue çka mundet me të çue ty me prish besimin në Zotin, me prish besimin në pejgamberin sallallahu alajhi wasallam si pejgamber dhe pejgamber tjerë, me prish ato të cilën neve kemi specifiku që është ligj mbi ligjet e gjithçkaje. Dhe kur ti e kije të pastër besimin, atëherë kupton çka mundet me çue ty deri te mosbesimi. Fjala kufër nënkupton në mosbesim. Mhm. Dhe gjitha degët që çojnë deri në mosbesim. E shtyllat e kufrit janë katër. Dhe e para rezulton që kanë vlerë të njëjtë? Të katrat? Fatkeqësisht, fatkeqësisht të gjitha janë hallka njëra me tjetrën. Dhe prej të parave është dhe më keqja dhe më rrezikshmja mhm. dhe më e vështira dhe që më së shpeshti bëhet është mendjemadhësia. Mendjemadhësia është një element, një shtyllë e cila të çon drejt në kufër. Zaten shejtani lanetullahi alej bëri pikërisht mendjemadhësi ndaj krijesës njeri. Dhe Allahu Azza wa Jall e largoi prej rrethit të melajkeve. E nxiti, e nxori jashtë vendit ku ishin ata të cilët Allahu Xheleshanu i kishte privilegjuar. E largoi për shkak të mendjemadhësisë. Mendjemadhësia është një element që neve shpeshherë krijojmë edhe në raport me popujt tjerë, shpeshherë krijojmë edhe në raport me njerëzit tjerë, shpeshherë krijojmë në raport edhe me familjarët, shpeshherë krijojmë në raport edhe me shoqërinë. Për shembull, prej elementeve të mendjemadhësisë njeriu mundet me përbuz një popull tjetër. Mhm. Unë jam shqiptar dhe boshnjak nuk bojnë, kushtimisht. Ose një boshnjak thotë, unë jam boshnjak dhe Filon populli nuk bon. Allahu Azza wa Jall ka zbritur ajet kuranor mos të tallet një popull me një popull tjetër, se të përqeshurit mundin me qenë më mirë se këta që po i përqeshin. Për këtë arsye, edhe në këtë edhe në këtë pozicion, sidomos djemve të ri dhe motrave të reja që do ta ndërtojnë jetën, keni kujdes mos boni mendjemadhësi, as në dukje, as në të folur, as në sjelljet tuaja në raport me shoqërinë. Keni kujdes në klasat, në shoqërinë, në shkollat e juja, mos i bullizoni fëmijët tjerë, mos u bullizoni shoqërinë tjerë. Ka mundësi dikush me pas syze, ka mundësi dikush mos me mos me mujt me fol pastër, ka dikush mundet për shkak të dhimbjeve të gjurit me me çalue, ka mundësi dikush mos me mujt me qëndrue drejt, ka mundësi dikush nuk i ka anën financiare si duhet mu vesh dhe mos të krijojmë mendjemadhësi, ti nuk din, ti nuk bon, Ti pse ke syza je i verbër, pse mundesh me çalu pak je topall te neve që shtojmë. Po. Keni kujdes sepse mendjemadhësia është një element shumë i rrezikshëm që ty ta ngreje nivelin tond të vetëpëlqimit i cili të çon deri në atë nivel, i cili ta dëmton karakterin, punën, angazhimin, mendjen dhe çdo gjë tënden, e cila të dëmton besimin në raport me Zotin e Plotfuqishëm. Po nëse je edhe praktikues, Po, le të themi fal pesë vakt namaz, nga ana tjetër e ka mendjemadhësi. Prapë unë po të them, njeriu mundet me bo shumë të vepra të mira, mundet mm. me dhon angazhim të madh, mirëpo mundet me pas edhe këtë element. Atëherë, ça duhet me bo, njeri kur është i sëmur, po e marrim shembull gazetaren që e kom përballë, është vajzë e mirë, gjitha i ka, po kjo në vete e ndin veten që ka ndoshta dhimbje të lukthit, ha, mm -hmm. stomakut, ose ka ndonjë problem shëndetësor, inshallah jo kurrë s'bën po. vakia, po ka ndonjë problem shëndetësor të zemrës ose të mushkërive, ça duhet me bo? Duhet me shku ti, ti në parim je, në dukje je mirë, shëndosh gjithë, po ti në vete e nin që po lëngon diçka. Dhe ça duhet çfarë masa duhet me marrë? Duhet me shku te mjeku, Mi bo të gjitha analizat, mu evidentuhet prej çfarë problemi vuan dhe kur e analizon dhe e gjen për çfarë problemi po vuan, atëherë është kollaj. Kur e gjen sëmundjen është kollaj. Atëherë fillojmë edhe mjeku të jep barna, të jep ilaçe, t'i rekomandon shujtat e ushqimit, të rekomandon nëse je mbi peshë me ra, nëse je nën peshë mu ngrit etj etj dhe ti kadal kadal e sanon problemin. Dhe nëse një musliman fatkeqësisht për shkak të ambientit përreth, për shkak të familjes, është rritur dhe është praktikues, po mbrenda vetes e ka edhe këtë elementin e mendjemadhësisë, në mënyrë urgjente duhet me gjetë problemin dhe me fillue me e shërue këtë sëmundje dhe me largu nga vetja. Sepse një musliman, një njeri që e ul kokën para Allahut Azza wa Jall, nuk guxon para kërkuj me ngrit kokën. Përveç se nëse Allahu xheleshanuhu e lartëson si individ të pastër. Andaj, nëse një musliman i mirë, një besimtar i mirë, e falënderon Zotin, është i përulur ndaj Zotit të Plotfuqishëm, motër e ndershme, motra të ndershme dhe vëllezër gjithandej ku jeni, besoni që nuk keni nevojë për mendjemadhësi. Në shpirtin e juaj, në loçkën e zemrës juaj, do ta ndjeni që Allahu xheleshanuhu për ju ka përgatitur xhennete, për ju ka përgatitur sukses në këtë dynja, po ka përgatitur sukses edhe në dynjanë e ardhshme. Pastrone qëllimin tuaj, nijetin tuaj, pasha madhninë e Zotit. Zoti ty, nëse je gazetare, ka me të lartësue, nëse je imam, Ka me të ngritur nëse je qytetar i thjeshtë, ka me ta dhonë xhenetin nëse je kryetar komune, ka me ta dhonë suksesin, sepse realiteti, suksesi ynë varet vetëm tek Allahu xheleshanuhu ve xhele xhelaluhu. Hallkë tjetër, çfarë kemi të shtyllës së kufrit, pas mendjemadhësisë? Fatkeqësisht, hallka tjetër, pas mendjemadhësisë, pothuajse lidhet me këtë parën, mm. dhe është hasedi apo zilia apo në popull qysh njifet smira. Dhe për këtë arsye pejgamberi sallallahu alajhi wasallam na ka kërkuar neve që çdo mëngjes kur të zgjohemi, po dhe kur të bijemi me flejt, me kënduar tri herë kul huwallahin, tri herë kul eudhu bi rabbil felekin dhe tri herë kul eudhu bi rabbin nasin. Pse? Sepse në suretul Felek përmendet Zoti më ruaj nga dami dhe e keqja e njerëzve dhe e xhinëve, e posaçërisht nga e keqja e kuj, nga hasedi, zilia dhe smira e tyre. Njeriu ndonjëherë fatkeqësisht dhe çuditemi, mm. çuditemi edhe me veten tonë. Ë që ty për shembull je një gazetar e mirë, ai atje mbrapa një kamerman i mirë, dikush tjetër një njeri i suksesshëm. Në brendësinë e vet njerëzit krijojnë urrejtje pa pas nevojë. Edhe përkundër pse kur njeriu fillon me të urrejt dhe fillon me të ul ty për më poshtë, de facto e ka pranue lartësinë tonde mbi, mbi veten e vet. Mirëpo ja që hasedi, zilia mundet me të bo dom edhe juve. Për këtë arsye vllazni, gjonat e mira që i keni, shkollën, pasurinë, mirësinë, bereqetin, mos i postoni nëpër internet. A kini fëmijë, kini evlat, kini pasuri, mos i postoni, mos i ngarkoni, mundohuni mos me bo shumë fotografi dhe rune veten tuaj prej hasedit, prej mësyshit, prej gjonave, sepse dëmton deri në atë nivel, sa që na rujt Zoti energjia atyre negative barët tek ti, sa që mundet me të dëmtu, një ditë mundet me të zonë pa abdes, një ditë mundet me të zonë pa namaz dhe hasedi i tyre, i smirkeqëve, i ziliqarëve, është aq i rrezikshëm sa që në momentin që ti nuk i ke bo dhikrin e mëngjesit ose lutjet e mëngjesit, ose nuk i ke bo lutjet e mbrëmjes mundet me të dëmtua. Për këtë arsye, si këshill për me pështue prej hasedit dhe zilisë të tjerëve, çka duhet me bo? Ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kush zgjohet në mëngjes dhe e fal namazin e sabahit është në mbrojtjen e Allahut azza xhel deri në mbrëmje. Andaj falni namazin e sabahut. Do ta keni një mburojë nga gjithçka e keqe, jo vetëm nga zilia, po edhe nga ata që ndoshta tentojnë me të mbyt, ndoshta nga ata të cilët tentojnë me të bo dom, ndoshta ata të cilët tentojnë me ta ul autoritetin etj etj. Allahu azza xhel ka me të mbrojt, ka me të mbrojt edhe nëse ti tenton me bo gjynah, Zoti ka me të rujt për shkak që e ke fal namazin e sabahut. Dhe pas namazit sabahut bëni bëni dhikr. Këndone tri herë kul huvallahin, tri herë kul eudhu bi rabbil felekin, tri herë kul eudhu bi rabbin nasin, këndone 7 herë elhamdulillahin, këndone 7 herë ajetul kursin, tek neve që njifet tespih dovën, dhe pastaj thoni 100 herë subhanallah, thoni 100 herë subhanallah wa bihamdi, subhanallah il adhim, ka thonë pejgamberi sa kush thot 100 herë, 99 herë, subhanallah wa bihamdi, subhanallah il adhim, dhe të 100 herë thot la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, i falen 1000 gjynahe dhe i shkruhen 1000 sevape. Dhe paramendoj nëse ti këto i thua, qofsh edhe ti që kije zili ndaj të tjerëve. Se mundesh mu kon besimtar, po që bre të bren diçka mrenda, pse baj me bo kerr, pse baj me bo shpi, pse bëm. Ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, Më i kënaqur njeriu në këtë dynja është ai njeri që është i kënaqur me aq sa i ka dhënë Zoti plotfuqishëm. Aq sa i ka dhënë Zoti plotfuqishëm, ai është falënderues ndaj Zotit. Dhe Zoti plotfuqishëm thotë, e nëse ata më falënderojnë për të mirat që ja kam dhënë, unë ja u shtoj. Andaj o vëlla dhe o motër e ndershme, ti që e ke agjëru mujin e Ramazanit, ti që po e jep maksimumin për me arrit shpërblimin e Zotit plotfuqishëm, Falënderone Zotin për krejt mirat që t'i ka dhonë. Të ka dhonë nanë, babë, hijeshi, bukuri, shëndet. Dhe kur e analizosh krejt këtë çështje, qysh ka thonë Muhamedi alayhi salatu selam, një njeri është i lumtur nëse i posedon qëto gjana. I kanë thonë cilat janë ja Resulullah. Tha nëse ka kulm mbi kokë, e ka një shtëpi, një banesë, një ambient këndshëm ku rrije. E para, nëse zgjohet në mëngjes dhe është i shëndetshëm. Ka shëndet plot. Dhe e treta, nëse ka për të ushqyer veten dhe familjen prej mëngjesit deri në mbrëmje. Kush i posedon këto tri gjana, është njeriu më i lumtur në botë. Ka rahati, ka mirësi, ka njerëz që kanë miliona, mirëpo nuk janë rahat. E për këtë arsye, largoni nga zemrat e juaja zilinë, sepse ka thonë Muhamedi alayhis salam. Zilia, hasedi, i djek veprat e mira sikurse zjarri qysh e djek vepra, sikurse zjarri qysh i djek drunt në kohë të ftofta. Për këtë arsye është shumë mirë që njeriu nëse ka veten haset në zemrat e veta, me një rendi me marr shkakun, sebepin edhe me fillue me ndryshue vetveten e vet. Edhe sa me pak gjëra mund të, le të themi, ta korrigjojmë veten, ë? Me pak gjëra mund të bëhemi më të mirë se sa kemi qenë ndoshta. Po e thom një gjë që e kum thonë edhe nëpër media tjera dhe nëpër televizione tjera, po edhe në ligjëratat e mia. Gjatë këtij muaji të Ramazanit shpesh herë na bëhet pyetja, hoxhë i nderuar. A është më zor me shku në xhenet? A është më zor me shku në xhenet? Po. Dhe neve shpesh herë për shkak të ligjëratave që kanë tregu duhet me fal namazin, duhet me dhon zeqat, mm -hmm. o sa vështirë është me shku në xhenet. O sa punë duhet me bo me shku në xhenet. Gabim është matematika. Njeriu më kollaj e ka me shku në xhenet se në xhenem. Me shku në xhenem do të duhej me vra dikont. Mu kanë vrasës. E nëse del me vra dikont, vrajnë edhe ty. Është shumë e vështirë. Me shkue në xhenem, në xhenem, duhet mu konë kriminel. E me qenë kriminel të vrajnë. Me shku në xhenem, duhet me ra në zina, e kur hysh me prek namuzin e tjetër kujt të mbytin. Me shku në xhenem, duhesh mu marrë me fajde, kur merresh me fajde, ose burgu të pret, ose të mbysin, edhe për fajde. Me shku në xhenem duhet me punu me drogë, me shku në xhenem duhet me, me punu me alkool, me shku në xhenem duhet mu konë mos vet. Me shku në xhenet, veç qëto mos i bon, agjëroje Ramazanin, fale namazin, bon dua tek Zoti, edhe do të jesh qytetar shembullor i shtetit tënd, po do të jesh edhe një djalë dhe një vajzë perfekte për të qenë një musliman shembëlltyrë për të tjerët, sepse neve kemi vetë Muhammedin a.s. shembëlltyrë të gjithë njerëzimit. Një hallkë tjetër është zemërimi apo jo e po. kufrit. Si mos të zemërohemi? Çfarë nënkupton hallkë tjetër zemërimi në këtë? Zemërimi nuk i takon me pas në zemrat e muslimanëve. Mm -hmm. Zemërimi apo hidhërimi, neve krejt hidhrohemi nga pak, ha? Ka, këto janë elemente që duhet me pas bazë, ha? Mos mu teprua, mos me eskalua. Për shembull, ndonjëherë njeriu hidhërohet edhe me vllaun që e ka në shtëpi, tu i bo detyrat, ja kap motra, e gjun, e nguc njëri tjetrin, hidhërohet, zemrohet, nuk do të flas, ti nuk je vllau im, ti nuk je motra ime, me kësi gjona. Është e natyrshme. Njeriu hidhërohet ndonjëherë ndoshta me sjelljen e bashkëshortes, ndonjëherë bashkëshortja hidhërohet me sjelljen e burrit. Ndoshta hidhërohesh ndonjëherë me sjelljet e njerëzve të afërm dhe të largët. Ndoshta zemrohesh me njerëzit që i ke në punë. Mirëpo, zemrimin ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kur nëse ndin veten që je hidhëruar dhe je zemruar, atëherë thotë merr abdes, sepse uji e ndal zjarrin. Dhe zemrimin e ka përshkruar pejgamberi sallam sikur zjarr. Sikur zjarr e ka përshkruar. Për këtë arsye merr abdes. Nëse para abdesit shpërlaju krejt. Në mufsh. Nëse nuk mush merr abdes, nëse nuk të kalon. Je në kom ulu, nëse je ulu shtriju. Domthon, duhet me gjetë një formë dhe një mënyrë me të cilën ti do të duhej me ul zemrimin, se për shkak të zemrimit njeriu vret, për shkak të zemrimit njeriu merr vendime të pamatura. Për shkak të zemrimit shkurorëzohen çifte. Për shkak të zemrimit ti çosh hajt fëmijës t'ia dhezi një shpullë veç me kalu mundesh me mbyt. Dhe ka ndalu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me godit dikon me shpullë në fytyrë. E ka ndaluar. Haram është. Llogarite tash ti me godit evladin tonë që ta ka dhënë dhuratë Zoti, me godit bashkëshortën tonë me të cilën po kalon jetën. Na rujt Zoti që nim llafe e ka godit nonën dhe babën. Dhe kjo është kulmi i idiotllëkut që njeriu mundet me bo, sepse prej gjynaheve më të mëdhaja të mundshme është mos respektimi i prindërve. Djem, vajza, duani prindët e juj, sepse prej tetë dyerve të xhennetit, tetë porta i ka xhenneti, njëra prej portave të xhennetit është respektimi ndaj babës dhe nënës. Hapet një portë prej portave të xhennetit dhe ditën e gjykimit ju thuhet, kushdo që e ka nderue, e ka respektue, ju ka thonë fjalë të mira prindërve, futnu në xhennet. Dhe porta tjetër cila është, jemi në Ramazan, një derë, ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, një derë apo një portë e ka emrin Rejjan dhe në të futen vetëm se agjëruesit. U bon dy. Tjerat inshallah kur të vijë emisioneve tjera do t'ju tregoj edhe për gjashtë dyer tjera. Për këtë arsye. Zemrimin duhet me menaxhue deri në atë nivel, sa që me ul veten tonde dhe mu qetësue, ose nëse dikush prej anëtarëve, për shembull, ndoshta dikush e ka bashkëshortën më idhrake. Mm. Varet çka ka kalu edhe në jetë, ndoshta prindrit e kanë maltretu, ose shoqëria e ka maltretu, ose në klasë e kanë mërzit, dhe ajo më është mbushur, më gjithë njerëzit i sheh me rezervë. Po. Për këtë arsye është nëse bashkëshortën ose bashkëshortin e kije më zemrak, më të hidhruet, m'ia gjet frekuencën qysh me qetësue. Nuk shkurorëzohen njerëzit, nuk largohen njerëzit për shkak të zemrimit dhe nuk largohen edhe shkurorëzohen njerëzit për shkak që e ka bo bashkëshortja një gabim 2-3, hajde po shkurorëzohna, ose e paska bo burri një gabim 2-3, hajde. I pagabushëm, i pa të meta, i përkryet është vetëm Zoti. Neve, të gjitha krijesat e Zotit, jemi të gabushëm. Më i miri prej të gabimtarëve kush është? Është ai i cili kërkon falje tek Allahu xheleshanuhu. Dhe dera e tretë e xhennetit është dera e atyre të cilët kërkojnë falje tek Allahu xheleshanuhu ve xhele xhelaluhu. Dalim edhe tek një tjetër. Patjetër. Tani ajo që e përmbyll, le të themi këtë hallkën, është epshi. Epshi është një ose ndryshe në gjuhën e popullit është kojtja. Mm -hmm. Dëshira për të pasur gjithçka. Po. Njeriu rritet me dëshirën sikur të kishte me jetue i përhershëm këtë dynja. Dikush ka qejf prej epshit vet me pas pushtet dhe fatkeqësisht mundet me përdor pushtetin për keq, po nëse do të ishte një burrë i mirë për mirë dhe do t'i sillte atij përfitime dhe në këtë dynja dhe në dynjën e ardhshme. Dikush ka epsh për mu duk une, une se une. Mm -hmm. Dikush ka epsh për me pas pasuri të pakontrolluar. Dhe dikush ka epsh ndoshta me ra në zina, me ra në prostitucion, ose me bo vepra të tilla. Uh, Islami nga madhështia e tij, nga hijeshia e tij dhe nga globaliteti i tij, se fjala që Islami ka ardhë dhe ju ka drejtuar të gjithë njerëzimit, është thirrje globale. Temelet e globalizmit i ka vu Islami. Sepse Islami kur ju drejtohet, nuk ju drejtohet vetëm arabëve, nuk ju drejtohet vetëm shqiptarëve, nuk ju drejtohet vetëm amerikanëve ose evropianëve. Krejt njerëzimit, o ju njerëz ju drejtohet. Çka duhet me bo me e besu Allahun Azza wa Jall. Dhe Islami nga madhështia e tij e parasheh që çdo gjynah që llogaritet muslimani mes muslimanit me ia bo, po ashtu edhe ndaj jo muslimanit e kemi të ndaluar me ia bo. Nëse kamata, alkoholi, droga, e tjera, janë të ndalume unë e ty me t'i bo, me t'i shit, me prod, edhe jo muslimanit e kemi të ndaluar. Kjo madhështia e islamit. Nëse unë e kom të ndalume me myt një musliman, e kom të ndaluar me myt edhe një jo musliman. Sepse islami nga madhështia e tij është paqe deri atëherë kur t'ja cënojnë paqen. Islami është mirësi. Për këtë arsye epshi duhet me qenë mrenda a, kërkesave të mundshme. Nëse i tejkalojmë dhe prekim në të ndaluarat, në haramet që i ka ndaluar Allahu Azza Jall, atëherë pasha madhninë e Zotit e kemi cenu edhe besimin tonë. E kemi cenu edhe besimin tonë sepse Zoti plotfuqishëm e ka specifikue njeriu prej namazit deri namazin tjetër i falen gjynahet. Prej xhumas deri në xhuman tjetër i falen gjynahet. Prej agjërimit deri në agjërimin tjetër i falen gjynahet, me përjashtim që mos me bo gjynahe të mëdhaja. Mm -hmm. Një muslimanit nuk i ka hije me bo gjynahe të mëdhaja. E prej gjynaheve të mëdhaja është me pas epshin e shfrenuar dhe uh, mos me pas kontroll mbi vetveten tonde. Andaj, në mesin e këtyne katër pikave që i përmendëm, në këtë muaj të bekuar të Ramazanit, motra, vëllezër, dhe të gjithë besimtarë, kudo që t'jeni, nuk p'ju thom une që juve mundni mi pas këto, po hulumtone veten, merrne një laps edhe analizone, a kam mendjemadhësi une, a kam zili në zemrën teme une, a kam haset në zemrën teme une, a kam une hidhërim në zemrën teme, dhe a kam epsh në zemrën teme, për nga e keqja. Po valla më duket si duket dy i kam. Atëherë lute Zotin në kohë t'iftarit dhe në kohë t'syfyrit që Zoti plotfuqishëm me t'i largue dhe fillo edhe puno. E qysh fillon edhe me punu me këto punë, për mi shërue këto, jep sadaka, ban dhikër, domethënë përmende mm. Zotin, sepse Zoti plotfuqishëm thot me përmendjen e Zotit zemrat qetësohen. Je i smur, je i hidhëruar, je i mërzitur, Thuj estagfirullah, estagfirullah, Zot fale mu, Zot fale mu. O Zot më fal mu, fal namaz natës, ule veten, përpos që kur thuj estagfirullah, Zoti t'i largon problemet, brengat, telashet, në njëjtën kohë ta shton pasurinë dhe të lartëson tek Allahu, tek vetvetja e tij. Mua më vjen keq që jemi në minutat e fundit, sepse janë aq shumë fjalët që i kemi nevojë t'i dëgjojmë, posaçërisht në këtë muaj që fatmirësisht jemi disi me vesh më të hapur, dua të them për këto tema, por ju falenderoj që keni nda kohën një herë që të jeni në studion e televizionit Teuta, duke dëshiruar që t'ju kemi përsëri me mesazhe të tjera dhe me ligjërata të tjera. Një agjërim të lehtë, një agjërim të pranuar dhe besoj se gjithë ato që na kanë ndjekur do të kenë dëshirë t'ju dëgjojnë përsëri, edhe po ju bëj kështu një një ftesë që tani përsëri të jeni në studion e televizionit Teuta. Fillimisht ju falenderoj juve, pastaj institucionin e Bashkësisë Islame në Ulqin, pastaj rijasetin në përgjithësi, gjithë qytetarët e Ulqinit për ngrohtësinë, mirësinë, miqtë e mi, dashamirët e mi, posaçërisht teleshikuesit e juj, të gjithë agjëruesit, duke lutur Zotin e Plotfuqishëm për ju, për familjet e juja, time dhe gjithë besimtarëve që Zoti i Plotfuqishëm me na dhonë mirësi, bereqet, dashuri, gëzim në zemrat tona, me largu pikëllimin, hidhërimin, sëmundjet e telashet, me na dhonë bereqetin e me na mundësue me pas një përfundim të mirë, me vdek si besimtar dhe m'u ringjall afër Muhamedit alejhi salatu vesselam. Edhe si përfundim ky muaj i bekuar, ndryshe mos dalshim prej këtij, pos duke qenë të falur, mos vdekshim pos duke qenë të falur, edhe mos dalshim para Allahut pos që Allahu me na begatue e me na mundësue që me pas Zotin si besimtar të denjë. Allahu na faltë gjitha gjynahet, neve, juve dhe gjithë teleshikuesve, e na mundësoft me qenë prej atyre të cilët janë në punë të hajrit. Besomni që Ulqini është në zemrat e gjithë shqiptarëve, posaçërisht Kosovës, e veçanërisht qytetit Prizrenit dhe uh, jeni të mirëseardhur juve të gjithëve sa herë të keni dëshirë. Zoti ju rujt, lutem që herave tjera të jemi më afër jush, po sigurisht se me shpirt, me zemër dhe me mendje, e në dua tona jeni të gjithë. Zoti ju rujt, e inshallah takohemi vetëm për mirë. Amin, faleminderit. Në nder shumë. Hoxhë Enes Limani, faleminderit që ishim sot në studion e televizionit Teuta. Unë falenderoj Cungon Company për gjithë studion tonë të rregulluar edhe për këtë muaj të Ramazanit. Bashkësinë Islame, padyshim që vazhdojmë çdo ditë të përcjellim fjalë të bukura dhe domethënëse gjatë gjithë muajit të Ramazanit. Ju bëftë mirë iftari të gjithëve, ne do takohemi në ditët në vazhdim. Mirupafshim.